Përshëndetje miq, ndodhemi në Good Morning Fitness, në aunën e dëgjirës sot do të zhvillojmë në një seancë pilatesi dhe ndodhemi në ambientet e tu dhe estetikës. Fillojmë. Hapi këmbët. Shtri duar para me ngadalë. Dhe rregullojmë frymarrjen. Marri dhe nxjerri. Frymarrjet janë të thella. Kalojmë majtas, duke lëvizur vetëm pjesën e lartë me të trupit dhe këmbët janë statike. Të njëjtën gjë kalojmë edhe gjathtas. I ulemi nga dalë poshtë. Ulemi drejt tokës. Këmbët janë të drejta. Dhe duar shtynë deri në atë pikë sa ne të ndjejmë një tërheqje në pjesën e mbrapsme të këmbëve. Çojmë me ngadalë. Rregullojmë frymarrjen dhe kalojmë me ushtrimin e parë. Pra ushtrimet që do bëj për sot janë ushtrimet për pjesën e sipërme të trupit, pra për krahët dhe fokusohet më tepër me 3 sete me na 10 repeticione. Fillojmë me ushtrimin e parë. Me nga dalë. 1 2 Pra frymarrjen e theksoj. Marrim gjatë ushtrimit dhe nxjerrim lart, fort. 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Pa ndaluar, kalojmë me ushtrimin e dytë, pra për bicepsin, shtrim duart paralel me tokën. Kthejm pëllëmët nga lart dhe lëviz vetëm pjesa e para kraut. Krau është i fiksuar. Me nga dalë. 1, theksoj frymarrjen. 2, 3, trupi është i drejt. 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit, 10. Pra çdo lëvizje që realizojmë është gjithmonë të ngadalta. Të njëjtin ushtrim, vetëm se krahët i japim anash. 1 punon vetëm pjesa e para kraut. 2 3 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Pra si që thash pak më parë, të gjitha ushtrimet bëhen pa ndaluar me nga dalë. Ulemi poshtë. Përthyemi pak të pjesa e gjumve, vithet mbrapa dhe shpina drejt. 1 2 Pra theksoj edhe një frymarrjen. Djerim lartë. Marim poshtë fort. 4 5 6 7 8 9 10 Aty ku jemi lëviz vetëm para krahut mbrapa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Pasi kemi mbaruar pjesën e parë,
i lëm girat dhe kaloj me një stretching të lartë. Mbrapa. Të njëjtën që përsërisim edhe me krahun tjetër. Mbrapa. Japim krahët. Qetësohemi. Rregullojmë frymarrjen dhe vazhdojmë me setin e dytë përsëri për krahët. Hapim këmbët e gjerësia e supeve. Duart të drejta paralel me tokën dhe do lëvizim e majta poshtë e djatha lartë. Një, me nga dalë, bashkojmë përsëri dhe ndrojmë. Dy, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit, 10. Të njëjtin që përsëritim vetëm se në një pikë pak më të fortë. Ulemi këtë gjunjët. Paralel duart me tokën dhe lëvizim. 1 2 pa ndryshuar pozicionin. 3 kujdes me frymarrjen. 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Edhe të setu i dytë, të gjitha ushtrimet që realizojmë janë pandaluar. Çdo me ushtrimin tjetër, hapi krahët anash. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. E përsërisim të njëjtën ushtrim, vetëm sa ulemi ke gjunjat. Anash. 1 2 Theksoj frymarrjen. Nxjerrim 3, marrim 4. 5 6 7 8 9 e fundit 10. Qetësohemi dhe mbasi kemi realizuar të dyja setet, atëherë kalojmë në një stretching akoma më të thellë. Vendosi duart në mes, thej trupin anash, ka djatha. Në njëtin që kalojmë majtas. Kalojmë nga dalë para. Zvendosim të dyja duart, mbi këmbën e madhe dhe trupi shkon ndi nga janë duart. Të njëjtën gjë përsërisim edhe djathtas. Bashkojmë këmbët, kalojmë të dyja duart mbrapa gjunjve dhe krijojmë një hark tek shpina. Gjunjet janë të përthyera. Qemi me nga dalë. Regulojmë frymarrjen dhe kështu kemi mbaruar seancën e pilatesi. Pra theksoj që në këtë seancë pilatesi, për ata që janë pak më tepër të avancuar, kërkohet ngritje të repeticioneve ose të numrit të përsëritjeve. Nga unë, Nada, shihemi puntatën e ardhshme, miru pafshim.